Përshëndetje miqtë të Klan Kosovës, do të jemi bashkë në pjesën e parë të infomagazinës së ditës sotme. Fillimisht unë jam me kryetitujt. Opozita ka kritikuar presidentin Hashim Thaçi rreth idesë së korrigjimit të kufive. Reagim pati edhe Aleksandar Vučić pas deklaratës Angela Merkel se nuk duhet të preken kufit. Çfarë thot Thaçi për këtë? Mësojmë në intervistën në infomagazin. Është detektuar edhe në Kosovë prania e virusit të Nilit perëndimor te një nga pacientët e klinikës infektive në ÇKUK. Këtë e ka konfirmuar Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, i cili po hulumton burimin e këtij infeksioni. Të paktën 22 persona kanë humbur jetën pas shambjes së një urre në Gjenova të Italisë, ndërkaq në Londër, dy persona janë lënduar nga një veturë e cila është përplasur me rrethojnë e sigurisë së parlamentit të Britanisë. Dyshohet se ky rast është i lidhur me terrorizëm. Si që thash, unë do t'jem në pjesën e parë të infomagazinës në bashkë prezantim me kolegun tim Kosovë Gjocin, i cili pas pak do të zhvilloj një intervist me prezidentin e Kosovës Hashim Thaçin. Por, për para se të shkojmë tek prezidenti i vendit Hashim Thaçi, fillimisht do të një i cili do të flasë edhe lidhur me deklaratën e Angela Merkel, kancelarës Gjermane, rreth ndryshimit ose korrigjimit të kufive, por fillimisht do të mësojmë pjesën e lajmeve dhe këto, pa dyshim që përfshihet ajo se çfarë ka thënë Angela Merkel. Do të mësojmë fillimisht çfarë tha ajo në këto paraqitje të saj gjatë ditës së djeshme për të vazhduar më tutje edhe me reagimin që ka ardhur nga Aleksandar Vučić, por edhe më pastaj se çfarë thot presidenti i vendit Hashim Thaçi. Meine Damen und Herren, me njëherë pasi u kthye nga pushimi, Tiratë merret me Ballkanin. Mruaja me fuqinë më të madhe politike në botë, kancelare gjermane Angela Merkel, u shpreh direkt të hënën kur në një konferencë për media tha se kufit në këtë pjesë të Evropës nuk duhet të lëvizin. Ajo nuk përmendi në veçanti Kosovën e as Serbinë, por tha se përpjekje për diçka të tillë ka kohëve të fundit. Territoriale integritet der Staaten des westlichen Balkans. E para që dua të them është se integriteti territorial i 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor, siç u përcaktuam ne, është çështje e paprekshme. Këtë po duhet ta themi herë pas here, sepse po ka përpjekje që të flitet për ndryshim të kufive. Kjo nuk mund të bëhet dhe ne duhet të flasim e punojmë për perspektivën e këtyre vendeve që ti bashkohen Bashkimit Evropian, sepse kjo perspektivë ju është dhënë gjitha shteteve në Ballkanin Perëndimor. Në këtë paraqitje, Merkel pati përkrah Denis Zvezdish, që është kryesues i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës. Ky shtet, sipas kryeministrës nga Berlini, ka strukturën më të komplikuar të funksionimit, andaj bashkë me Shqipërinë, Kosovën, Serbinë, Maqedoninë e Malin e Zi, e meritojnë vëmendjen e veçantë të Gjermanisë. Alle Staaten des westlichen Balkans gegeben ist und Bashkëpunimi në Ballkanin Perëndimor është përmirësuar shumë, sidomos mes disa kryeministrave të rajonit. Krejt po ndodh përkundër problemeve që këto shtete i kanë. Mos harroni se ju duhet i plotësoni ato që ka janë kërkesat të procesit të Berlinit. Merkel gjatë 7 muajve të parë të këtij viti priti me radhë në zyrat e saj shefat e shteteve të Ballkanit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ishte mysafir i saj me 9 maj, kur festohet Dita e Evropës. Prezidenti Serb Aleksandar Vučić ka reaguar pas deklaratave të kancelarës gjermane Angela Merkel, deklarata këto cilat i ndoqëm në këtë kronik, e cila ka thënë se nuk ka ndryshem kufish në Balkan. Shefi i shtetit Serb tha se Gjermania e ka demarkuar vendin e ti në momentin kur ajo e njohë pavarësinë e Kosovës. Vučić theksoi se kjo nuk është gjë e re dhe sa i do të vazhdoj të luftoj për të bërë dhe fituar diçka për serbët dhe Serbin. A i tha gjithashtu se është planifikuar të takohet me prezidentin e Kosovës Hashim Thaçi në Bruksel në shtator, por se është e mundur që kjo të ndodhë edhe në Austri, vetëse ende nuk ka vendosur për një gjë të tillë. Idejën e prezidentit Hashim Thaçit po e kundërshtojnë edhe dy njohës ndërkombëtar të çështjes së Kosovës. Tim Gjuda ka shkruar në Twitter se do të jetë interesante që të shihet se çfarë do të bëjë tani Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić pas shëndrimit të kancelarës gjermane Angela Merkel, duke pasur parasysh se krahu i administratës së Trumpit duket se kanë inkurajuar këta dy lider për ta diskutuar këtë çështje. Ndërkaq Daniel Serfer e ka mbështetur deklaratën e gjermanës për mos ndryshim të kufive në Ballkanin Perëndimor.
Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ka thënë se ideja kontraverse e presidentit të vendit Hashim Thaçit për korrigjim kufish, ndihmon përfaqësuesit serb të cilët zhvillojnë politikë refuzuese ndaj institucioneve të Kosovës. Sipas Hotit, me këtë propozim, Thaçi po ushqen shpresat që Kosova mund të ndahet. Hoti, nëpërmjet një statusi në Facebook, ka thënë se ka zhvite mund investime dhe punë nga ne dhe nga mish ndërkombëtar, tash po dëmtohen nga presidenti i shtetit i cili në fakt do të duhet të ishte gardian i randit kushtetues dhe kundërshtues ndaj ideve të tilla kundër kushtetuese. Hoti përsërit kërkesën e LDK-s për shkuarjen në zgjedhje dhe që qeveria e re të eliminojë pasigurinë që po e krijon presidenti. Por ide në presidentit të vendit Hashim Thaçi rreth korrigjimit të kufive, gjatë ditës sot më është deklaruar edhe një nën kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në vazhdim do të ndjekim një deklarat të Lutfi Hazirit. Konfirmimi i mos ndryshimit kufive apo rikonfirmimi parimeve banditerit për ish Jugosllavi është në fuqi. Nuk ka ndodhur asnjë ndryshim të kufive nga shpërbërja e Jugosllavisë, por Kosova nuk ka qenë e përfshirë. Kosova është pjesë e parimeve të grupit kontaktit dhe respektivisht të grupit Quintit në Londër. Parimisht deklaratat e ka pasur për Ballkan Perëndimor për Kosovë. Do të me po specifikisht i atribut ish Jugosllavisë dhe ato parime që e konfirmon nëse lexon drejt ka të bëjë me mos ndryshim të kufive se kufit janë problem. Ideja e presidentit Thaçi për korrigjim kufish ka nxitur edhe reagimin e kriju televizijës vetëvendosja Albin Kurtit. Ai ka thënë se kjo ide, përveç që është e keqe, do të bëjë që vendi edhe të humbë. Albin Kurti e tha dhe të martën se ideja presidentit Hashim Thaçi për korrigjim të kufive me Serbinë është e keqe për Kosovë. Sipas tij, me këtë zhvillim shteti i ri më shumë humb se sa fiton territor. Është brengosëse që presidenti edhe kur ju e pyetshit në konferencë për shtyp për Veriun edhe Mitrovicën, goja e tij nuk e nxorri fjalën Mitrovicë e Trepç e Ujman asnjëherë. Pra, me këtë logjikë të tij, ai më shumë po e jep Veriun në ndërkohë që s'po e merr Luginën. Kurti bëri këto komente gjatë një pritje që partia e tij organizoi për mërgjimtarët, të cilët siç tha janë harruar nga institucionet e shtetit të Kosovës. Ne duam që ky kontribut i mërgatës të dihet e të njihet më shumë. Por në të njëjtën kohë duam që kjo të ndryshoj në të ardhmen me një qeveri të re, ku mërgata jonë do të jetë edhe faktor i zhvillimit ekonomik e jo vetëm i mbijetesës sociale. Kurti tha se mërgjimtarët përballen me shumë telashe. Ne po i dëgjojmë bashkëdhëtarët tonë për vështërsi që ata i kanë, e në mesin e tyre unë do të kisha theksuar dy. E para është shkolla Shqipe, këta janë shumë të brengosur për rënjen e cilësisë së shkollës Shqipe, dhe këtu edhe Kosova, edhe Shqipëria duhet të bashkëpunojnë e të bëjnë shumë më tepër se ç'po bëjnë. Pavarësisht vështirësive që i kanë liderë vetëvendosjes, u bëri thirrje mërgjimtarëve të investojnë sa më shumë në Kosovë, në rast se kanë mundësi të bëjnë një gjë të tillë. Për gjithë këto reagime ndaj idesë së presidentit vendit Hashim Thaçit për korrigjim kufish, në veçanti për reagimin e kancelarës gjermane Angela Merkel, do të njoftohani vetëm pas pak, kur do ta kemi intervistën direkte të zhvilluar me presidentin e vendit Hashim Thaçin. Ndërkohë do të vazhdojmë tani që të sjellim informacione tjera dhe flasim për kryetarin e Partisë Social-Demokrate, Shpend Ametin, i cili bashkë me nën kryetarin Visar Ymeri dhe shefin e grupit parlamentar të këtij subjekti, Dardan Sejdiun, kanë takuar në një drekë pune ambasadorin amerikan në Kosovë Greg Dallovi. Ameti më anë një postim në llogarinë e tij në Facebook ka dhënë detaje për takimin në fjalë. Ai ka treguar se kanë diskutuar mbi ngjarjet e fundit politike, me theks të veçantë, bisundimin e ligjit, reformat dhe legjislacionin, si dhe dialogun me Serbinë. Familja e presidentit Thaçi nuk po lihet rehat as në buroj. Ata i kërcnoi një imam nga jashanica e Klinës. Megjithatë, më shumë detaje do të mësojmë nga kronika që kanë përgatitur kolegët tan Rilend Matoshi dhe Vlora Dërvodeli. Një ahur më të madh se kë ka 5 vite që kërkoj.
por Aslan Bajraktari nga Jashanica e Klinës nuk arriti të marrë ndihmë nga shteti për të. Për këtë arsye, ai që është edhe imam i xhamisë në fshat, ju drejtua familjes së presidentit Hashim Thaçi në buroj të Skënderajt. Këtu Bajraktari kërcnoi familjen Thaçi, për çka dhe u arrestua nga policia pas ankesës së vëllait të presidentit. Ato presidenti nuk u kanë, kjo desh, ka desh më shku me thonë babes ti, ne me thonë qështu burra, qka u bunë që po më maltretojnë, a e vlavi ti qështu ka përgjigjë, tashë nuk e di qështu. Me gjithë se janë se na mikë që kema ta, mikë shpije kena, po dhe me thonë tashë qështu janë nga të rua tanë, për një fjallja, për një diçka, tashë nuk po di jënë. Mënyra e prangosjes së Aslanit e trishtoi të vllain e tij, Feratin, i cili thotë se të dy ishin pjesë e luftës së UÇK-s. Ata kanë arrestuar të martën orën 12 natës. Si një kriminal. I në konkret bllokun kësaj të. Gjatë arrestimit, imamit i u gjetë edhe një armë. Dhe kanë gjetë një armë, aja është normal, në kanë një armë, armë e prishtë, gjatë luftës, që ka mojtë në përkujtim. Ja dhe din Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli dhe din Recep Selimi, Sultan Selimi, që i pari njëri që ka prunë armë Kosovë me traktor, është Hoxha. Klan Kosova ishte edhe në shtëpinë e familjes Thaçi, për roja e shtëpisë, tha se aty nuk gjendet as kush. Rastin për arrestimin e imamit e konfirmoi edhe zëdhënësi policisë për rajonin e Mitrovicës, Avni Zahiti. Ndërko, me urdhërin e prokurorisë në Mitrovicë, i dyshuari Aslan Bajraktari është dërguar në paraburgim për 30 ditë. Kolegu im Kosovë Gjolci ndodhet në presidencë dhe tani është koha që të zhvilloj intervistën me presidentin Hashim Thaçin. Do të flasim për shumë çështje në vend, por me theks të veçantë për reagimet e shumta që ka pasur rreth çështjes rrethidis, thënë më sakt, të presidentit vendit për korrigjim kufish. Kosovë po e kaloi linjën tek ju tani në presidencë. Faleminderit Naile, zonja dhe zotre, po lajmërohemi direkt nga presidenca e Kosovës. Me mua sot në këtë intervistë do të jetë i pari Kosovës, presidenti i Kosovës, zoti Hashim Thaçi. Zoti Thaçi, mirë se ju gjeta, do të thoja dhe faleminderit për kohën. Faleminderit shumë për ndërtimin tuaj dhe mirë se kërth. Kisha dashur me nis këtë intervistë, zoti president, me zhvillimet e djeshme edhe të sot në po i ndërlidhi pak dje patëm një reagim goxha, po them kundërshtues sa i përket idesë tuaj për korrigjim kufish mes Kosovës dhe Serbisë, ndërkohë dje patëm një kundërshtim nga zonja Merkel, ju sot një farë forme përshëndetet këtë deklaratë, kërkut që BE-ja të bëjë shumë për njohjen e Kosovës nga 5 vendet që nuk e njohin antarët BE-s, a do të thotë që ideja e korrigjimit është tërheqë mbrapa me këtë përshëndetje apo? Unë mendoj se deklarata e kancelares Merkel është një deklaratë e munguar për kohët e gjatë dhe tregon qartësinë mos e pozicionit të mos ndarjes e Kosovës dhe unë e përshëndes dhe është një pozicion që pajtohëm plotësisht. Mirë po në të njëtë e në kohë dëshërët e potensoj se kancelarë Merkel, Gjermania, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës pajtohën se Kosovë dhe Serbia duhet të normalizojnë raportet, duhet të vazhdo dialogu, duhet të arrijet marveshe përfundimtare Kosovë-Serbi, duhet jetë një proces pajësor dhe marveshe arritur me spalive do të jemi bindur se do të përshëndetet mirë unike nga Bashkimi Evropian, por dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe Bashkimi Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e din fare qartë se ekzisto problematika në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë dhe se është domosdoshme arritja e marveshes përfundimtare paqes definitive në mes dy vendeve tona. Pa një marveshe të tillë, të dy vendet tona, edhe Kosova, edhe Serbia, nuk do të mund të lëvizim në perspektivet evropiane. Ky qëndrim në shprehur edhe në samitin e Sofjes që kemi pasur, ku edhe vetë kancelaria Merkel dhe gjithë leadershipi evropian kanë theksuar qartë se jemi duke punuar për modernizimin e bashkimit evropian dhe si jemi duke punuar për reformimin e bashkimit evropian. Tash, në asnjë rrethon nuk do të lejojnë integrimin në një vendi me probleme, konflikte të bartura nga shekulli i kaluar. Pas arritjes së marrëveshjes Kosovë, Maqedoni, Greqi, definitivisht se përket emrit dhe mundësisë se Maqedonisë për të integruar në NATO, është momentum i dur që edhe Kosova dhe Serbia, çështjet e hapura mes tyre, që e kanë mos njohin reciproke, duhet ta përmbyllin edhe për gjithmonë. Prandaj,
në kuadër të korrigjimit të kufive, unë kam menduar, mendoj edhe sot, do të vazhdoj të ashtyj përpara edhe në të ardhmen, kërkesën e institucionalizuar të liderve të presheve Medvegjit dhe Bujanovit, që në kuadër të korrigjimit të kufive, kjo pjesë të bashkangjitet Kosovës. Kjo nuk në kupton ndarje, kjo nuk në kupton shkëmbim, kjo nuk në kupton as në rrethon autonomi për serbet apo Republika Srpska. Korrigjimi i kufive në modelin që farë unë mendoj, eviton të gjitha të këqijat për Kosovën. Ndarjen, shkëmbimin, autonomin apo Republika Srpska në Kosovë. A mendoni, zotë i president, se zonja Merkel do ta përkranje ide tillë që po thoni korrigjim? Ju po e quni korrigjim, po që nënkupton bashkimin e një pjesë të që tani është nënkupton? Nuk flas në emër të askujt, tash pajtohem plotësisht me qëndrimin e qartë të kancelarës Merkel për mos ndryshim të kufive, por natyrisht se duhet i vejmë kufit mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe këtë drejtim e di që pajtohen të gjithë në Bashkimin Evropian dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që sa më herë që përmbyllet kjo çështje, aq më mirë për të dy vendet, sepse Kosova duhet të vijë shumë shpejt drejt NATO-s dhe në perspektivën evropiane që ndërrok ti më i gjatë, ndërsa për Serbinë në perspektivën evropiane. Prandaj dëshiroj të potencoj se unë nuk shikoj në vijat e hartave lokale, unë shoh në një hapësirë të gjerë të kufive evropian, ku rajonin e Ballkanit Perëndimor e shoh si një vend sipas standardeve evropiane, ku kufit nacional do ta humbin kuptimin dhe do të kenë vlerë lëvizja lirë e standardit dhe kriterit evropian. Megjithatë, kjo ideja e korrigjimit që ka dalë tash nga ju së fundmi, a mendoni që nuk nënkupton atë që po e thotë zonja Merkel, që është kundër ndryshimit kufive? A nuk do të thotë ndryshim kufish këtë rast? Definitivisht jam kundër ndryshimit kufive, jam kundër ndarjes se në asnjëherë thonë nuk pajtohem me asnjë çmim, sikur që nuk do të jetë në asnjë çmim të lirë të krijohet ndonjë autonomi apo Republika Srpska. E theksoj, korrigjimi kufive e pengon definitivisht pretendimin për krijimin e ndonjë Republika Srpska që në kuadër të pretendimeve të Serbisë po mundohen të realizojnë në Kosovë, qoftë përmes pushtetit të tretë apo mandateve apo kompetencave ekzekutive që mund të kenë në Kosovë. E rritheksoj, ne me Serbinë herët avant duhet të kemi kufi, duhet të kemi qartësi të plotë. Dhe kjo do të ndodhë atëherë kur do të mund të kemi marrëveshje të përbashkët. Askush nuk do të vijë me ndaj zgjidhje problemet neve. Është mirë që ekziston një vullnet që të diskutojmë. Nuk ka asgjë të keqe që dialogu të vazhdon, që jeti proces paqësor, arrihet marrëveshje mes dy palëve, është e vullnetit mirë, është paqësore dhe natyrisht se Bashkimi Evropian dhe shërbate NATO do ta përkrahen. Zoti president, çfarë ndodhi realisht që erdhët me këtë ide? Ju keni qenë më herët, domethënë keni pasur qëndrim që nuk do të ketë lëvizje të kufive. Unë edhe sot jam kundër lëvizjes së kufive, por jam favor të korrigjimit të kufive, në veçanti pas kërkesës së shlut të liderëve të Luginës së Preshevës që ti bashkangjitin Kosovës. Kur korrigjohet është edhe ndryshimi i pozicionit të. Kur korrigjohet kufiri, zoti president, domethën ose ku korrigjohet realisht në të mirë të Kosovës dhe ku në të mirë të Serbisë, sepse ju po thoni se i bashkohet Kosovës Lugina, po asnjëherë nuk po e përmendni se çfarë do të marrë Serbia nga kjo opsion. Unë nuk flas në emër të askujt, flas në emrin tim, të autoritetit tim kushtetues dhe ligjor dhe në emër të idesë time, e theksoj, kam qenë jam dhe do të mbes i fokusuar që pjesa e Luginës e Preshevës me Medvegjit dhe Bujanovit të integrohet në Kosovë. Mendoj se kjo do të stabilizonte, do të fuqizonte dhe do të jepte një kredit fuqish me shtetit e Kosovës dhe do të evitonte të këqijat e Kosovës. Ne duhet jetojmë në paqe të përhershme me Serbinë, jemi fqinje. Prandaj, kundërshtarët e marrëveshjes, mendoj se më të vërtetë, ose po të regohen naiv, ose po të regohen ignorant, ose nuk po mundari një shpirtit të tyre që të shohin në hartën globale apo në veprime strategjike, por nisën nga inatet personale, nisën nga inatet politikës ditore, populizmit, nacionalizmit, ose kur flitet për lutë, mendoj se është diçka shumë anakronike dhe shumë e paqëndrueshme dhe është presion ndaj qytetarit, tek e fundit. Idejnë që kom hedhur për korrigjimin e kufive, ne do të hedhëm në referendum. Ne do të dialogojmë, do të prezentojmë tavolinë. Nëse mund kemi për afrim të pozicionin Kosovë-Serbi, unë do të asjevë në Kosovë, edhe vetë popëtit dhe të deklarohet me vullnetin e vetë për mes referendumit. Asni institucion,
nuk e ka këtë mandat përpos qytetarit të Kosovës. Për fat keq, mandatet e ndryshme që mund nga njëherë kanë qenë pengesë për arritjen e progresit e Kosovës, sidomos për themelimin e ushtrisë. Tash e 4 vite ne jemi pengesë vetvetes. Tash e 3 vite kishu problemin e demarkacionit, do të thotë u vonuan vetë. Dhe tash po ndodhet liberalizimi i vizave kur ka pasur mundësi që çështja të harrohet, edhe themelimi i ushtrisë, por edhe i demarkacionit. Ndërkohë nëse mendon se më mirë pa marrveshje hese sa marrveshje e rënd apo marrveshje aktuale, mendoj se është gabim. Pse është gabim? Sepse ne është në qartë, edhe në takimet e fundit që kemi pasur, edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me Bashkimin Evropian, se në proces nuk ka vijet kuqe, dhe në është qartë, dhe jenë dëshmitarë gjithë, barëse të institucionet që kanë qenë në takim, dhe që asë Bashkimi Evropian, asë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e dëshirojnë një Kosovë me këtë gjendje të status quo-s që mund të ketë reflektime të pozicionit të Nagorno-Karabahit, Osetis, Abhazis, apo Qipërës Veriore. Tjetër, ne jemi shumë të vegjë që të mendojmë që çështja e Kosovës e më peng zhvillimet globale, qoftë në Ukrainë, apo në zhvillimet e tjera të botës. Ne duhet të fokusohemi për vendin tonë, për vendimet që duhet të marrim për vendin tonë, për të mirën tonë. Se çfarë reflektimesh mund të kenë vendimet e Kosovës në rajon, ka kush mendon, dhe jo ata që më të vërtet nuk mund të bojnë asë një ndryshim. Macedonia është shtet i pavarë sovran, e ka rrugtimin e saj për në NATO, Kosova e mbështet si shtet unik, por në asë një rëthonë Kosova nuk mund të mbetet viktim e procesit në Bosnje. Unë po pretendoj që për mes korrigjimit ta evitojmë rrezikun e bosnjakizimit të Kosovës. Me logjikën e mentalitetit, me logjikën e shekullit kaluar të politikës, ne nuk mund të ndërtojmë të arme. Ne duhet ndërtojmë të arme mbi perspektiven aktuale të fëmijëve tonë, por edhe të fëmijëve tonë. Zoti tha që ju po thoni që Lugina duhet i bashkohet Kosovës. A në kupton kjo që me këtë korrigjim, Lugina, tri komunat në Luginë e Veshjevës, do t'i bashkohen Kosovës edhe realisht një pjesë e Kosovës që i bie për te Ibrit, do të shkojë me Serbinë? Unë nuk mund flasë në opinionet e lajmeve të rame, flasë në kërkesin e institucionalizuar të liderve të Luginës e Preshevë me Dvezit Bujanosit të pritur mu në këtë zyrë. Pra ndaj, kush pretendon dhe kush bënzhur ma të rejshme, unë nuk do të merëm ato. Kosovë është një, ka teritorin e vetë, do të bëjë korrigjimin e kufive, herë të avon kjo do të ndodhë, që jeni të sigurt, Preshevë me Dvezit Bujanosit do t'i bashkangjiten Kosovë si pas kësaj ideje. Nëse ka marrëveshje të dy anshme të pranueshme dhe të vullnetit mirë e paqësorë, do ishte një mrekulli. Kështu që duhet të punojmë shumë që të arrijë marrëveshja Kosovë-Serbi, të ndonë njohja reciproke dhe Kosova të antarësohet në të gjitha organizatat ndërkombëtare, duke përfshirë organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ne duhet të arrijmë marrëveshje që ritheksoj. Ndonë njohja reciproke, por edhe Rusia nuk e vënë veton me tutje në Këshillin e Sigurimit për Kosovën. Dhe këtu janë veprime strategjike, nuk janë veprime të politikës elektorale, ditore apo populiste. Prandaj, gjitha veprimet, tash e më tepër se dy dekada në udhëheqje apo në bashkëudhëheqje të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe në gjitha vendimet me bashkinë ndërkombëtare për liritë apo pavarësi të Kosovës, asnjë vendim që kam marr apo në shkrim që kam hedhur, nuk i kam hedhur dhe marr vendim kokën veti. Por ka qenë koordinuar edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe me Bashkimin Evropian, edhe me NATO-n. Edhe veprimet dhe vendimet e ashme që do të ndodhin do të jenë transparente, llogaridhënse dhe në koordinim të plot me partnerët tonë. Për këtë qytetari i Kosovës nuk duhet asë që të mendoj. Gjithçka do të jetë në koordinim me miqtë tonë dhe gjithçka do jetë transparente para qytetarëve dhe vetë qytetarët përmes referendumit do ta krijojnë mundësinë që të deklaruar në favor të marrëveshjes
apo kundër marrëveshjes. Po a mendoni se Serbia do ta pranonte një gjë të tillë se po, vetëm Lugina ti bashkohet? Ne kemi nevojë fort mos e ka, mu ka savetu për Serbinë, so vishot disa njerëz apo individ caktuar që matej për kanë ka savetin e Serbisë të Bosnës së Po megjithatë me Serbinë do të bëhet kjo marrëveshje, zoti president. Ne duhet të shikojmë interesat e shtetit tonë, çka neve na bie mirë, do të e shtyj interesat e shtetit tim përpara. Ne ballafaqim natyrisht me Serbinë. Un tash nuk mund të flas ndaj me Serbisë, çka do të prezanton ajo në tavolinë, por e theksoj edhe një herë. Kurigjimi i kufijve eviton definitivisht pretendimin e Serbisë për bosnjakizimin apo krijimin e Republikës Srpske në Kosovë. A mendon zoti president se çka nëse nuk, po them çka nëse nuk funksionon një ide e tillë, një plan i tillë? A mendon se po luhet pak si shumë ndjenjat e shqiptarëve të Luginës duke pas parasysh se realisht ëndra e tyre është ti bashkuar shtetit Kosovë? Mendoj që për të parë në historinë e shqiptarëve të Luginës e Preshevë dhe Medvegjë dhe Bjanovë që kanë dhënë shumë për lirinë e Kosovës dhe krijimin e realitetit që është në Preshevë dhe që më i jashtë zakonisht shumë e për ullën për atyre ati respektit dhe asoj sakrificit gjithë atyre njerëzve që kanë luftu për lirinë e Kosovës dhe që kanë dhënë kafshatën e gojës në diaspor për ushtrinë qlirimtarë të Kosovës, për lirinë e Kosovës, për lirinë e shqiptarëve dhe demokracinë në rajon. Për të parë merren seriozisht nga shteti i Kosovës dhe nga institucionet ku udhëheqin shqiptarët. Deri më tani është folur për ta dhe janë vajtuar, por në asnjë rrethon nuk janë trajtuar me dinjitet dhe respekt. Kësaj rrallë për të parë në rrofshin ndërkombëtar institucionalizohet kërkesa e tyre e shprehur me referendum në vitin 1992. Avantur është thua se e kemi edhe preshefën dhe mendëvegjën e Bujanovësit është jona, dhe në anën tjetër i kemi krejt tonë atë ndërtet të molla kuqe. Mendoj se këto janë avantura, këto janë demagogji, këto populizëm, këto nacionalizëm dhe kjo është kjo është një çështje që nuk çon kurkun hiç. Ne duhet të jemi pragmatik, duhet ndërmarrë veprime strategjike, koordinuara me bashkinë ndërkombëtare dhe ajo që është në interesin e shtetit tonë, paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Zoti president, po si vendoni se do ta shtyni këtë ide, duke pas parasysh se të paktën shumica aspektet politike në Kosovë nuk e përkrahet këtë ide? Mendoj se edhe mbi institucionin e presidentit, edhe të kuvendit, edhe të qeverisë, edhe të adresave politike, edhe të ndonjë individi opinionist, qëndron vullneti qytetarëve të Kosovës. Prandaj, ne si institucionet e vendit e kemi obligim të shtrojmë për diskutim, të shtyjmë në procesin e dialogut, të negociojmë, nëse mund kemi për afrim të pozicionin me shtetit Kosovë dhe Serbisë, atë marrëveshjet ta sjellim para qytetarëve. Dhe ta pyesim popullin e Kosovës, pajtoheni me këtë marrëveshje apo nuk pajtoheni? Pajtohen? Okej, nuk pajtohen, respektohet vendimi i qytetarëve. Por nuk mund ta mbap peng kurkush hiç, kurdo që të jetë. Procesin e së armës euroatlantikit të Kosovës. Ne nuk mund të mbesim peng edhe matutje, siç kemi qenë deri më tani, theksova në dy raste eklatante të themelimit të ushtrisë së Kosovës, ku këtë bota në ka përkrahur, dhe bëj edhe NATO dhe vendet e bashkimit evropian. Kanë rrah 4-5 individ, ku kuqërcia e tyre dhe shkurtpamësia e tyre politike që na kanë penguar në vitin 2014 për të themeluar ushtrinë e Kosovës, dhe se do të ishim pjesë e partneritetit për paqë dhe shumë afër NATO-s. Ka ra kukërësia dhe aroganca që të regua dhe që të një hjetë keqe Kosovës anë kanë të botës, dhe sa e të cënuan edhe shtetësinë e Kosovës për qështjën e demarkacionit. U dashtë 3 vjetë të kalojnë për të marrë vërë se marrëveshë është e drejtë, është e sakt dhe se nuk është cënuar asë një centimetr i teritorit të Republikës e Kosovës. Pastaj ndodhë më rekullia të votuat në kuvend, e derdhen letë krokodili, e për qafimi, për ikzimit të madhë që votuaj e marveshe që për pak se dojgjën Kosovën e parlamentin. Si kur ndote referendumi për demarkacion, mbi 80% e qytetarve do të votonin për demarkacionin e atë kohë. Pra ndaj, nuk do të lejojmë matutje që mandatin diku është të morë nga qytetari ta këtë që përdojnë në kuvendin e Kosovës. Tani, do të institucionalizojmë të drejtet e referendumit që qytetarët, përmes votës e tyre, përmes vullnetit e tyre, përmes pjesëmarrjes së tyre të drejtë për drejtë, të marrin fatin e vendit në duart e veta. Të mos mbesin peng i politikave ditore elektorale. Mendoj se kjo pjesa më e rëndësishme e demokracisë, do të punoj fuqishëm që ta institucionalizoj
të drejtet e qytetarëve të Kosovës për referendum. Pajtohen qytetarë, e mrekullueshme, nuk pajtohen, e respektueshme prej të gjithëve. Por transparencë dhe llogarivendje duhet këtë për të gjithë. Zoti President, dhe me thonë, përveç në Kosovë, edhe në Shqipëri, nuk është se ka pas shumë zëra pro kësa idesë. Kushtë e mishë përthëmë, a do duhe që të kishtë të pak të një farë miratimi të heshtur, apo veç e keni realisht për i leadershipi Shqipërisë për një marveshë t'ilë? Kosovë është vendi pavarur, është sovran, vendimet i merë vetë, ka institucionet e zedhura, ne kemi raportet shkëlqyra me qeverinë e Shqipërisë, me institucionet e tjera të Shqipërisë. Shqipëria ka mbështetur dhe mbështet dialogut, por kjo vendim i takon Kosovës. I takon politikës e Kosovës, institucionet e Kosovës dhe popullit të Kosovës. Unë vlerësoj dhe shoh opinione të shfaqura aty këtu, jetojmë në demokraci, jenë të vlerësuar nga unë ime, personali nuk kam asgjë me askënd, por kjo që është e parimore e interesit qytetëror. Unë nuk i kam ndërmend ta fyj askënd, ta cenoj askënd, respektoj idejën e secilit, po pyetja është rrotë. Për pos reagime, cilë është ideja tyre për te cu për para? Cila? Krijimi i Republikës Sërbskës? Nuk do të e korë. Autonomi në Kosovë? Sërbis? Nuk do të e serbe? Nuk do të e korë. Ndarje? Nuk do të e korë. Shkembim? Nuk do të e korë. E ati vejmë kufit me Sërbinë. Aja është menquria dhe mërkullia që duhet ndodhë mes Kosovë dhe Sërbisë. Dhe më thonë, këj korrigjim përfish nuk në kupton asë një formë në shkëmbim. Ta shkëllë e ide duhet një fillimisht të ndonë një e reciproke. Po nëse në një Serbio, që ka me folë me ta? Ata s'po në njojnë. Deri me sëtë, vjekeq, por bota ka dështu se bindur i Serbin për të njojnë Kosovën. Nuk po e një Serbio, nuk mund të bindë. Nëse kanë fuqi këta njerëz, individ ndryshëm, që mendojnë që duhet ndonë njohja automatikisht nga Serbia, unë i uroj, i përgëzoj, do t'i përkrahi fuqishëm vetëm që ta bindin Beogradin me në njoftë. Dyshoj se mund ta bindin, e di që mund sjellin kalkulime të ndryshme në proces, apo komplikime të ndryshme në proces, por të thuat se do të ndonë njohja fillimisht pastaj, se në Serbia në një unë nuk e di shka të folë me ta. Ata kanë rrugën e vetë, në rrugën tonë. Uroj që të ndokjo, jëmë pesimist, dyshoj dhe nuk bëse heqë. Që Serbia pa një proces të marveshjes, Kosovë-Serbi, me garancë, me uheqet bashkimit e Evropian, garancë dhe mbështetje të fuqishme të shërbave, nuk e nje Kosovën. Pastaj, gjithashtu mendoj, se është dështuar procesi që të binde dhe 5 vendet të bashkimit Evropian për ta njohur Kosovën. Bashkimi Evropian ende nuk ka, jo me fajin tonë, por për shkak të problematikave të tyre të mbrëmshme, ende nuk e ka qëndrimin unik sa i përket pavarësisë dhe suverenitetit të Kosovës. Të gjitha vendet e kanë pranuar dokumentin e presidentit Atisari, por nuk e ka njohur Kosovën. Në moment që ne arrijmë marrëveshje Kosovë-Serbi, në moment që Serbia njeh Kosovën dhe Kosova-Serbinë, Kosova ndarësohet në organizatën e Kombeve të Bashkuara, ndarësohet në të gjitha organizatat ndërkombëtare dhe njihet edhe për 5 vendet bashkimit evropian dhe NATO, dhe rrugtimi i saj për të integruar NATO dhe bashkimi evropian është i qartë, do të jetë i shkurtër, shumë i shkurtër dhe do të jetë dobiprurës, se ne nuk mund të jetojmë gjithmonë krejt jetën edhe me gjenerata, tash edhe me dekada momon me dialogun Serbi-Serbi. Kjo çështje duhet merr punë një herë e për gjithmonë. Marrëveshja duhet të arrihet. Zoti President, me gjithat, ju në një intervjist për Reuters se keni përmen realisht edhe një shifër, 400 kilometra. A i bie kjo që me gjithat në këtë ide, një pjesë e Kosovës, mund tjetë ajo në veri, nuk e di, ju mund të më thoni, më saksisht, do të kaloj brenda kufive të Serbisë? Apo si do të bëhet kjo? Ju e keni përmen këtë po, shifër? Po, shqeqo, ne kemi bodë markim të kufirit, ku kam qenë kryeministër edhe me Maqedoni. Dhe tu krijojnë ekipet profesionale, teknike, që punojnë prej pikës A dhe në Z, edhe 400 km. E di se edhe me Malin e Zi, edhe me Maqedoninë, kom përcilu nga afer. Ka pasur dilema, jo mund të kalu kufijin të majt, jo në këtë shpat, jo në këtë pruj, jo në këtë kodër, jo në këtë pikë.
Po thom të drejtë, unë nuk jam ekspert i kësaj çështje, por komisioni dhe njerëzit që ne emërojmë duhet kemi besim, duhet të respektojmë, duhet të nderojmë dhe duhet të mbështesim. Dhe këtë unë e baj. Ka qenë edhe ekspert ndërkombëtar. Prandaj, ne duhet të punojmë që ekipet tona profesionale që do t'i autorizojmë, zbashku që t'i sillim edhe ekspert ndërkombëtar, që të shikohet edhe ekspertiza atyre. Por nën vëzhgimin apo participimin dhe lehtësimin e NATO-s. Dhe për mua, via kufitarë që përsa këtyre ekspertë tonë, ndërkombëtar dhe NATO, unë asë një problem se ku me atë vi. Tash, se cila do jetë ky Zabel Kënej ose Anej, a do të përfshi, apo do të kalë kufi për gjatë një lumi, apo një procke, apo një shpati, apo një are, unë nuk i di. Nuk e besoj asë kush për skenës politike që i dhe t'jemi sinqertë. Por a duhet dhe vijet ku firë i Kosovë se vijet duhet. E të vijet 400 km. Pa ku fit e përcaktuar, ne si Kosovë, por dhe Serbia, duhet të arrojmë Kosova NATO dhe Bashkimin Evropian, e Serbia Bashkimin Evropian. Cili duhet çmimi? Çmimin e paguajnë qytetarët. A kemi kohë për të pritur? Si kushtet posponon ngutët. Okej, dikuj që ka pozicione komode, aktuale, politike, apo në shoqëni, nuk i ngutët, po njerëzit e Kosovës i ngutët. Ne kemi humbur kohën e kaluar, nuk kemi guximin, nuk mund të kemi guximin që ne t'i humbim kohë gjeneratave të sotme dhe të së ardhmes. Zoti President, kjo ujdi nëse veç arrihet, a dëmënda do të prek liqenë e gazivodës, ose pjesën e trepqës në Zveçan, dëmëdhonë, a do t'i prek ose cili do t'jetë fati i tyre nëse këto... Këto gjerajnë qështjet ma që sharakje nëse diskutohet për gazivot ose për trepqën. Do nuk jo në orbitë, në agendën, në ide, në projektin tim askon. Dhe vëllon, këj 400 km nuk do t'i prej këto... Por, 400 km është 400 km. Por nuk i prej këto dy resurset, këtë gjatë rëndësishme të Kosovë. Në asë një ide, në asë një sugjerim, në asë një projekt, të qështjet janë për mua të paprekshme. Zoti Thaçi, në rrasë se kjo marveshje, kjo ide do të pranohet, qofë prej spektit popullit Kosovës, spektit politik, po edhe ndërkombëtarve, a i bie që një farforme marveshja për asociacionin edhe mund bie në ujë? Sepse e thaçi se me këtë... Korrigjimi kufive, Kosovë-Serbia, rritë theksoj, e vjeton, e shpeton Kosovën nga krijimi ndonjë Republika Serbska, apo nga në një autonomi e caktuar me mandat ekzekutiv, me kompetencë ekzekutive të Serbisë. Për mua, rreziku ekziston ky. Verja kufije të është puna obligim që kemi pushtetues dhe ligjor dhe duhet ta kryejmë. Se çka më në Serbia, unë nuk e kam atë kasavet as atë ngarkesë. Se çela do të reflektimet poshtë e lartë nëpër botë, ne jemi shumë të vëzhgjuar më marr me reflektimet e zhvillimeve në Kosovë në rrafshin global. Ne duhet të shikojmë punën tona, bashkarisht me Shëbat, Bashkimin Evropian, por fëqinësi të mirë duhet të ndërtojmë. A duhet kërkoj falje Serbia? Duhet kërkoj falje. A duhet, e dim se çka ka ndodhur në Kosovë? Ne e dim. A ka ndodhur vrasje, a ka ndodhur pastrim etnik? E dim. Dhe se më pyet dikush se çka ka bërë Serbia, unë jam vetëm se kanë kryer krime, krime kundër njerëzimit, pastrim etnik, 15.000 civili kanë vrarë, rreth 20.000 migrantë të dhunuara. Dhe gjitha këto i di dhe unë respektoj edhe prej su momente që këto gjera të shtrojnë kuptimin institucional. Por Kosova duhet konsolidohet si shtetë. Prandaj, duhet të respektojmë të kaluarën, duhet të punojmë që e kaluar ato është të zbardhë, por duhet të investojmë për të armë. Ne nuk mund të imojmë gjeneratët tash me peng të luftës që ka ndonë në Kosovë. Do t'jeti model franco-gjerman, edhe në Balkanin për endimorë. Nëse këtë dy vende, Kosovë, Serbia ka qenë prej më të armisuarve në Balkanin për endimorë, mund t'jeti si dy vende që mund t'kryojnë një model paqe në Balkanin për endimorë. Zoti President, në rast, ka rrezik që një farforme kjo tema kufive të ashtat dominoj dialogun me Serbinë, e para dhe e dyta, a pritni që t'ju bashkuat opozita në këtë proces? Edhe e një gatë shumë përthëm të pranoni që në kryet të i procesit tjetë dikush nga opozita. E keni përmeni një rast dhe Zotin Hoti? Zotin Hoti, po thëtë të prashemë, dhe gjemë janë nështë e jonja dhe këne e jonja dhe këne e jonja dhe gjitha onë të është e jonja.
Unë sinqerisht mendoj që nëse është ashtu siç po thot ai, e para, partia ti është një parti institucionaliste, apo ka qenë, e respektimit dhe parimit të dialogut, negociatave, marveshjeve. Dhe Kosova ka dialogua dhe me Milošovićin, e lera mo me dialogu me njerëzit që sot komunikon dhe respektojnë edhe bota, kuptimin e të zgjedhurve të popullit edhe në Kosovë, edhe në Serbi. Prandaj, e se dikush mendon se mund të rregullon çështjen e marrëveshjes Kosovë-Serbi edhe ndonjë johja reciproke dhe ndarësohet Kosova në OKB, unë i gatshëm ta mbështes fuqishëm, të jem në ekipin e ti, do të ndihmoj me ekspertizën time mbi dy dekada nëse mendon që është mirë, vetëm le të marrim përgjegjësi. A pritni që t'ju bashkohet opozita, zoti president? Paktën me këtë proces të rëndësishëm. Por më pretendojnë me mbajt peng, e theksova. Është në interesin e gjithëve me participu. Në interesin e gjithëve me marë përgjegjësi. Beteja me Serbi zhvillohet në tavolin, jo me konferenca për shtë. Jo në ekranet televizive, apo në për studio të ndryshme të vullnetit, të krimit të vullnetit lirë, të opinionit të lira, pa asë një përgjegjësi. Letu me kritiku, po shushtiru me marë përgjegjësi. Letu me qenë spektator, shushtiru me qenë fush. Prandaj, ata që dëshirojnë me kritiku, unë i uzoj dhe i këshilloj dhe i ftoj, edhe si mikityrë, letë të participojnë, letë i marrin përgjegjësi, letë ulen në tavolinë, letë a thojnë ato që mendojnë. Pajtohemi, okej, okay, s'pajtohemi, kthehemi në shtëpia tona. Por, nëse mendojnë se mund të uheqin këtë proces, unë i gatshëm të Zotin Hoti me gjithë kredencialet e tij të famshme, kombëtare dhe ndërkombëtare që i ka, qoftë akademike të reforma fiskale, qoftë të diplomacisë, ta suportoj, t'jem në ekipin e ti, asë një problem se kam me i dalë për para. Vetëm, letë të tërgo përgjësi që po e zotron, që po e shfaq në për Facebook, ande, kënde. Unë kom punuar me ta, jemi, kemi bashkunuar shumë mirë, e di si s'kemi kur gjo. Në raport personal, a i ka mendimet e veta, mendojnë se mund bëhat ma shpejt, ma mirë dhe ma mrekulli në raportin dialogu dhe të negociatave, dhe po ka dopsi, letë vjen, letë i limi në dopsit, letë ahejt procesin, krej s'kena ka me hi, vetëm letë vazhdojnë në rukëtimin e ti për arritin e marveshës, vetëm se duhet jep garancë se do të mund të përshim me dvejtë, përshim me dvejtë dhe bëja në ofësin, e po të tonë atë janë, vëqë i kina ma e në Kosovë, letë në trego formulen, po të tonë është edhe kënejnë ka Molla Kuqe, edhe në gjitha anë, unë jëmë okej. Okay. Asë një problem se kam. Për kundra zi, do të mbështesi e fuqish. Zoti Prezident. Ato dhe të tjerë, se kom asë një problem me se cilin... Kush do që tjetër? Kush do që tjetër, vetëm le ta mërë prezesin në tesë për para, por duhet ta fejmë këtë status quo. Zoti Prezident, kjo marveshje edhe nëse do të arrihej, ju e thatë që do të kërkoni që të ketë referendum, me gjithat ajo duhet sigurisht të kaloj edhe në për kuvent, i ketë 2/3, me këtë mungesë në bështetje, sa me ndonë që do të ketë problem? Nuk me ndonë që në kuvent dhe ka njës të tilë që votojnë kundër idesë e referendumit. Oshtë të drejtë demokratike, oshtë të drejtë parim elementari demokracisë, verja apo futja në funksion e mekanizmit të respektimit të vullnetit të qytetarëve. Unë do të isha shqetësu me jetu në një vend kur kemi ndonjë deputet që më të vërtet nuk voto për të drejtën e referendumit, të thonë drejtën. Me gjysë... Si dhjetë, po fëmë. Nuk i dhjetë. Zoti Thashi, sa me ndoni se do të zgjasë procesi dialogut? Dhjet që ka kërkesa që në brenda një afati sa më të shkurt të arrihet kjo marrëveshje obligative që do të normalizonte marrëdhëniet mes Kosovës, domethënë kur mendoni se do të jetë epilogu i këtij procesi? Mendoj se pjesa parë pranverës do të mund të ishte epilogu dhe pastaj më një pas parafrimit të marrëveshjes apo një dakordimi parimor të hidhet në referendum dhe qytetarët të vendosin vetë. Por duhet të theksoj dhe të qartësoj. Mos të pretë kur si do të hedhë është më ta që në nënshkrim pa evoluës qytetarët e Kosovës. Shtu që nuk do të mund të agjejnë as patriotin e radhës, as tratarin e radhës. Unë s'kërkoj të tila në komunitetin tim asnjë. Dhe akordohemi atje, okej, okay, ne sjellëm të qytetarët,
zhvillojnë fushatën, le deklarojnë qytetarë, nëse pajtojnë, shumë mirë, nëse s'pajtojnë, vazhdojmë jetën. Po kemi të parë dhe të fundi që një referendum, ose kalon, ose s'kalon, kjo është. Zotë Prezident, a me ndoni që pas përfundimit... Por nga sondajet e fundi që kemi, dikun bi 90.8% e mbështesin për fshijen e Luginës e Preshevës me Veç dhe Bujanovcit me Kosovën. Me gjithë, a me ndoni që... Nërsa atje në bi 99% po dhjetë, ja kam pas në një referendum më herët. Andaj, bi kitë vëndet, me ndoni se që dhe deklarim politik i kujtë që është cenimi vëndetit e tyre. Qërën nga partit politika, apo për kujtë shumë? Me të përfundu këj proces, zote presidenta, a mendoni që presidenti do t'i rritë, po thëmë, knaqëmeria e qytetarëve Kosovës ndaj presidenti do t'i rritët, apo mund të zvogëllohet? Krejtë e parënsesh më knaqëmeria në raport me presidenti, të këj fundi mos një pojem politik nuk me s'jelë këj angazhim, po më s'jelë vetëm rritjet e të përkushtime të mija dhe përgjësive të mija politike, ju të mandatit kushtetuz dhe ligjor, këtu presidentin mas paki i bje mirë se kritikohet për shumë mëndëve, nërsa e disi mas mirët i bje Kosovës, kështë që ndër jenë në shërbim të Kosovës. Zotë Prezident, edhe një ose dy pytje nëse kësha mujtë, si të fundit, po do dalë pak nga tema, para dy dite është raportu se një person ka kërsnu në një farforme familjen tuaj, rasti ka pas të bëj me disa subvencione. Ajo që du di realisht më shumë është se a ka që shumë raste tila kur kushtimisht, po thëmë, njerëzit qytetarët vinë tek familia juaj duke ditë autoritetin se jeni president, që po thëmë të kenë kërkesa tila ose ankesa tila. Mëndaj si është një qeshtje që të këtë organe kompetente, është një qeshtje e nivellit që sumë për këtë mua, presidenti asë nuk këndarë, asë nuk ndonë, asë nuk ndonë kur subvencion. Zotë president, ju dje ishit në stadiumin e Prishtinës, stadiumin e renovuar, i cili tashme veç ka marë emrin e legjendës futbolit kosovarës, shqiptarë, kësha në dhonë, Fadil Vokri. Si unë ditë, cili është mendimi juaj për ajet punë që është bëha dhe ajo që patë në mbrëm, edhe nëse mund në thoni pak për stadiumin nacional, kur pritët që edhe aty të kemi një ndeshje parë? Tashë, du të me pasë qarë të shka. Po tashë e 4 vite nuk po heqë qeverin e Kosovës. Mbështes projektet që në strategjike, mbështes projektet dhe punën e mirë që bëhet, shpresoj që në pranverë të fillon ndërtimi i stadionit nacional. Në këtë drejtim kam diskutuar edhe me partnerët e koalicionit, edhe me zotin Veseli, me kryetarin e kuvendit Veseli, me kryeministrin Radinë edhe me autoritetet e tjera. Gjithë janë në favor, është e bërë një punë e mirë edhe sa për këtë stadionit të Prishtinës Fadil Vokri. Kaluam një mbrëmje të mrekullueshme që i kanë munguar më herët Kosovës. Kosovë shumë rëndësi që është në UEFA, FIFA dhe do të mërë pjesë në garat, qoftë e kipore ndërkombëtare, qoftë e nacionale. Rëndaj, ishte kënaqësi që të kaluam një kohë dhe gjelmoshat edhe të dritës atë Prishtinës, e bëni lojtë te për të mirë. Jemi në këtë fazë të futbolit. Unë kam besim që e armja futbolit Kosovës është e mirë dhe do të kemi suksese. Tjemi sinqertë, shikusit duhet disiplinohen, duhet të dimë si jemi në gara evropiane, nuk mund si dhe të askosh në masi që është tjelur ma heret, ndëshkimet do t'jenë të pa më shershme dhe nuk do të lërohet askosh, nuk ja vrenë me fitu ekipi tyre zemrës e me qitë hjetë keqe, as ekipi tyre, as vendit, por në fond të fondit kaluam një mbrëmjet e mrekullueshme, uroj dritën për fitoren, kanë luajtur pjesa parë ishte e Prishtinës, Prishtinë është e një ekip e mrekullueshme në pjesën e dytë, pjesën e parë, pjesën e dytë drita u tregua shumë më efektive, shënej gola, edhe me të drejtë, shënej fitore, përshka i uroj edhe dritën, edhe kryetarin e Gjilanit, naturisht në Haziri, edhe gjithë qytetarët e Gjilanit dhe anëmarave. Dhe më dhënë, ndeshja e mbrëmë që ka qenë një varloj testi për kësë stadion që të marrë licencimin nga UEFA. Ju sa e po, ta mendojnë që... Unë informova prej autoriteteve të futbolit kosovarë se prezent kanë qenë edhe 4 prefasus të UEFA dhe FIFA-s për të blersuar. Shtë që mendojnë që ka qenë një blersim, nuk jam informuar zyrtarisht, po nga ajo që dëgjova, sa përpos si edhe si të mirë të disoj individve, simpatizant që hodhën në gjera panevojshme
në stadion, gjithçka ka qenë okay dhe ka qenë një atmosferë e mrekullueshme, një spektakël që ka munguar më herët, përsa topi u rënullak. Fitan. Zotë prezident, me gjithat, ju pa më ndjendeshje, po nuk e di nëse ju kemi pa të festivali Sunny Hill, një festival që soli artist kryesisht me, po them, rënjë shqiptare, po që kanë emër në përbot, si Dua Lipa, Action kemi, Brunson, a ishe, a se po të rastin? Se për këtë koncertit kemi pas më rrëshë me djallë e ndriti me i përcjela. Nuk që me më kursu i mua këmë përcjela. Ok, edhe një pytje të fundit, para pak ditë ju ishit në Bregdetin Shqiptar, në Shëngjin, u pat atje, do fotografi dolen shumë në për media, në për pëtale, po të pak në du të di si e gjithë, ose si ju në gjithë atje dhe, si ju ishin gjithë shka në regull, shka shtë pushosh në Shqipëri? Po është gjithë shka në regull, një kod gjatë. Ose a ofrohet që mjaftu shumë në Shqipëri me gjatë? Po të kalu dhe i kaloj në Shqipëri, jo për patriotizm, po për pragmatizm. Mendoj se është keqë së është investu në Bregdetin Shqiptar, 400, diku në rrëth 400 km gjatësi Bregdetit, dhe nuk është investuar, nuk ka investitor serios, me gjithë përpjekje që po bëhen. Kum lexuar se rrëth 20% e qytetarëve kosovarë i larguar nga Bregdeti, apo nga plazhi i Durrësit, apo në Posho, Poshë dhe Vrejta, një prezencë masive të kosovarëve në Shëngjen, kështu që kalove në ditë te për të mirë të mrekullueshme edhe not, por dhe në një drejtë përbashkë që kishu me Zëvendës Kryeministrin Pacolli dhe me disa miqë tjerë private të botës mediale dhe politike. Zoti prezident, faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit gjithashtu për ju. Atëherë shikues të nderuar, kaç kishim nga presidenca, nëse ka mbet edhe pak kohë, linën do t'ja kaloj Nailës në studio. Faleminderit. Pas intervistës së kolegu tim Kosovë Gjoci me prezidentin e vendit Hashim Thaçi dhe pas pak minutash reklama, na ka mbetur edhe pak kohë për të cilë informacionet e ditës së sotme. Dhe do të vazhdojmë me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, cili ka bërë me dije se në laboratorët e tyre kanë detektuar praninë e virusit të nilit perëndimor tek njëri nga pacientët e shtrirë në klinikën infektive të Çukukës. IKSHP-ja ka njoftuar se virusi i nilit perëndimor përcillet nëpërmjet thumbimit të mushkonjës së infektuar, e jo nga njeriu në njëri, por se duhet përcjellur situatën epizootologjike të kafshët me aksent të veçantë të kuajt dhe duhet shikuar mundësinë e hulumtimit aktiv të rasteve gjatë muajve të verës dhe të vjeshtës. Deri më tani, sipas IKSHP-s, 17 persona ka vdekur si pasojë e virusit të nilit perëndimor në gjithë Evropën brenda një jave. Ndërsa në Kosovë, një person i të moshuar me sëmundje kronike i u ka rënduar gjendja nga ky virus. IKSHP-ja thot se është duke u lumtuar burimet e këtij infeksioni dhe se situata është nën kontroll e nuk ka vend për panik. Ndërkaq tani shohim se si drejtori për planifikim dhe zhvillim të qëndrueshëm në komunën e Prishtinës Gancë Bashota ka prezantuar disa projekte kapitale, të cilat veç kanë filluar dhe disa tjera të cilat pritet që të fillojnë. Doli të flasë para medjeve për disa projekte që ka nisur e të tjera që do fillojnë së realizuare. Drejtori për planifikim të qëndrueshëm e zhvillim strategjik në komunën e Prishtinës, Gencë Bashota, do jap lajme të reja për parkingun nën toksor tek Fakulteti Filologjik pas shkollat e hartën zonale. E nisim me këtë të fundit. Harta zonale nën kupton plan rregullativ, po tash për krejt Prishtinën, për krejt qytetin. Do të thotë një dokument është, i cili i mbivendoset PZU-s. Edhe në tutje atër i spastrojmë këto probleme që i kemë. E me këtë do të bëhet edhe një ndryshim. Nëse komuna do të ndërtoj shkolla apo rrugë në pronë private, pronarin e tokës nuk do e kompensoj me para. Ne nuk kemë nevoj me e shpronsu prona, të cilat janë me shmim shumë kushtus, po i shpronsoj me koeficient, të tëtë jo me pare. Bashota dha një lajme dhe për parkingun në toksor. Që nëse qdo gjë shkon regull, dika para vitit ri, apo të jemi optimist ka fundit nëntorit, do të kemi kompaninë e cila e nënshkrum kontratën me komunën edhe e filan punës. Ky projekt dika duhet të zgjat ndërtimi ti dika 18 muaj. Këtu u publikua dhe pamja shkollave të kryeqytetit që shpejt do nisin së ndërtuare.
Të pak të 22 persona kanë humbur jetën pas shambjes o një ure në Gjenova të Italisë. Një pjesë prej 200 metra shtë urës Morandi, e cila ishte pjesë e autostradës A10, është shambur gjatë një stuje të ashpër, shkruajnë kështu medjet e huaja. Për rastin ka reaguar dhe Ministri Italian i Transportit, Danilo Toninelli, i cili ka thënë se po e përcjell me shqetësim rastin që duke të jetë një tragjedi e madhe. Dërsa një dëshmitar që ishte prezent kur u zhvillua ngjarja, ka raportuar se kishte parë 8 apo 9 automjete që ranë bashkë me urën, duke përshkruar si një skenë apokaliptike. Një person është shpëtuar gjallë nga rënoja dhe është transportuar në spital me helikopter. Ura e Morandit u ndërtua gjatë viteve 1960 dhe renovimi i saj përfundoi gjatë vitit 2016. Dy persona janë lënduar nga një veturë cila është përplasur me rrethojën e sigurisë së Parlamentit të Britanisë në Londër. Vozitësi i veturës është arrestuar, por ende nuk dihet nëse ky rast është i lidhur me terrorizëm. Në vend të ngjarjes kanë dalë njësitet antiterror të Britanisë, ndërkaq hetimet është duke i kryer Scotland Yard. Të lënduarit ishin ciklistë, të cilët me urgjencë janë dërguar për trajtim mjekësor. Dëshmitarët kanë deklaruar se vetura së pari ka goditur ciklistët e më pas barrierën e sigurisë së Parlamentit. Kryetari i Londrës, Sadiq Khan, ka thënë se është në kontakt të ngushtë me policinë. Dhe me këto informacion, do të përfundojmë Infomagazinën e ditës së sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru pafshin.